ku vendi miratoi ngritjen e Komisionit Hetimor për shqyrtimin e kërkesës për shkarkimin e antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë Elvis Cefa dhe Lulzim Lelçaj. Në krye të Komisionit Hetimor do të jetë deputeti socialist Armando Subashi, ndërsa antarë të Komisionit janë deputetët Tauland Balla, Ulsi Manja, Spartak Braho dhe Besnik Bare. Katër antarët e tjerë janë parashikuar që të jenë deputetët e opozitës, por nuk pritet të ketë pjesëmarrje të opozitës në këtë komision pasi ajo vazhdon bojkotin ndaj punimeve të kuvendit. Kreu i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafaj kërkoi nga kryetari i kuvendit miratimin e raportit të Komisionit të Ligjeve për KLD-n, akt që i hap rrugë ngritjes së komisionit. Rregullore së kuvendit është e nevojshme që përpara miratimit projekt vendimi për ngritjen e komisionit hetimor të miratohet projekt vendimi për miratohet projekt vendimi për miratimin apo jo të raportit që ka paraqitur Komisioni i Ligjeve. Me sa di unë shërbimet e kuvendit kanë bërë gati 5 minuta, tash përndajnë që të hyjë pjesë e votimit. Kuvendi miratoi me votat e mazhorancës raportin e saj dhe më pas u votua në shumicë ngritja e Komisionit Hetimor Parlamentar për shkeljet në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Komisioni Hetimor do të zgjas një muaj dhe në përfundim të veprimtarisë së tij pritet të miratohet nga kuvendi shkarkimi Elvis Cefës dhe Lulzim Lelçajt nga antarë të KLD-s.